trafik 2017 dhe zakonisht kur jemi në trafik, duam apo s'duam, ne fillojmë nervozohemi, fillojmë shajmë ata që janë përgjegjës për trafikun, por ndryshe shajnë e komunikojnë disa, e ndryshe flasin ato që vetë quhen Insta Girls! Zorra gjithë drejqi, ha? S'ke pa në jere? Do pune kamerirë gjithë notë në vitit tri dhe në gjurë ne, ha? Vashë, ha, vashë, ha, vashë. Qësha mota? Ame. Po vjen njoni, mi qive, mi qive atje me? Qësha? Ata gjujma? Po që me gjithaj me bicikletë, mi? Mes me ta gjujmi, se si dhije? Do tjeti hujma mirmenja, se s'ka mështë. Rime kur rrejë, mota. Bësë kur sëshë. O gocër, o gocër. Pa i kene Ape rrugër mi se e në kërsi pisë përës. Po, Igor e dreq. Motra! Shife ku qështë me! Po, si s'na undan të katunart, neve mi, motra, mon mi. Ej, po si nuk zut men. O, puta dhaqe, qa katunarën shumë, ja qef ku qështë me! E si lalieri me! Po, katunar fiq ka qenë mi, amon, e zotin madha, amon. Po si nuk zut men, gjithë të kodë qytet, akoma esin ke rruga bicikletave, po esim i në trotuar aty. Po ika si maru, mik, me bicikleti. Ika nese ka për të nalu bashkia për katunar qumshit, do të sekuestroj bicikletën. Merna i makinë për vete jërë, me fërstrat, me fenelino, që të namërsh në neve, ta mojnë vesh kushje. A më tratë qëmi, më pëlqeki me bicikletë, shumë king shumë. O, konë Viktoria Dreqit. Qekemi. A, mënë si e bo... Ka me? Ngecë, shkut ngecë, a mënë, a mënë. Po, që kemi shumë... Goca, tani, se unë jam njeri seriozi, unë buri martumë, tani, që shkjot, ngecë, shkut ngecë. I martumë! I martumë! O! U s'ka gjo me pasë... U s'ka problem? S'ka me i gjo? Asë ma mirë, bile, se s'na kërku lëgarim darkë. A, ta bëjmë i foto, e? E, bëjmë i foto. Okej, bëjmë i foto. A ta bëjmë i snepë? Qa është kjo snepë? Snepë e shumë me lapë, me brina, me veshë, me qartë dushë. A, e bëjmë më mirë me veshë, së është me veshë. Me normalë. Shumë me. E bëjmë dhe një për Facebook, jemi që jemi. Po, me, për Facebook në tata? Po, ti me më, kërësikurisht. Perfekt. Shumë me. Bëjmë një për Twitter, apo? E bëjmë, e bëjmë. Ti ke Twitter? E unë smaja si hirë veshë. Êshtë rjetë social, o mota, sa foto bo dhe këmi. Po se ke pati këtë katunajnë mi. Këme. Po kjo rrimë në Instagram ma shumë se mu e ty bashkë mi. Qatëme. Nuk rjaj shumë, po ideja është që një politikan modern duhet jetë me këmtok, duhet zhvishet nga kostumi i politikanit, si këta që rrinë greftë tër ditëm. Motra ti fusë lapën? Që qapëcemi? Po ma trosh mo, ka qapëcemi? Shvesh ngref, që do tjetër mo? Buta haqe. Po qatë përve? Një gjë mo të në tate, mo që a fut lapën. Se? Êshtë i rezikshëm kë? Se me? Isha i ditun me Landin makinë? Po. Mirë Landi, po na futit e kjo rotën me. Qërë thëme, që se të bashkise? Gjo, më falë, se po i merë një gjithë gjërat për tërsë. Ajo që duha them është i shveshur nga gjithë. Po pëse e coja ka kjo pullovra e mi, s'përqe? Po e vesh si ke i vetëm në shtëpia, mon, qyqja! Se se vetëm... Po mirë, i vetëm në shpia është një film për festat, për kështinit, vidin e ri. I jemi në istim festash, një punë e bashkis ka të bëjë shumë e fëmijet, edhe është më mirë që t'jemi dhe pak sportiv, shu, apo jo? Êshtë këtë punojnë këtë bashkis? Po, disa punët është... Jo, ideja është kjo që mos meremi shumë e lafe, po t'i putemi punës vënqë. Ta është i mutra, provokim si kjo nuk më pane i e. Po ku është provokime, pëse me ka qëtë? Po qatësami, qatësami! Po punës vinë që qatë do me thonë me. Po një gjemi dhe në zonë. Pëse i merë gjërat ka qëtërës? Po mu ka bo visë me lali, o lali, mu ka bo visë. Po mos i merë gjërat për tërës. Kur unë them t'i fudemi punës vëndëshe, nën kuptoj që t'japim se cilin nga i kontribut për Tiranën. Jam i sigur që dhe ju jep një kontribut. O, se kina dhune. Shusha, sa kontribut japim në dyja ti se ke dhune akoma për Tiranën, ma, lale. Seriozisht? Po, ma. Po, egzaksisht, në cilin lagjë ose zone jep një ju kontributin? Kombinat në droqë, po. O? Qudisa, dhe ne po investojmë aty, do bëjmë rrugën e re, do vëmë ndryqim. Po që rrugën ndryqimi me, po ndroni ato dy shekte motileve se u bëmë me jërë një diskade. Pra, mërë, atë që investojmë shkotë. Po nuk e dija e kuptoni, pa jo, nuk është egzaksisht një kompetence e bashkisë. Bashkia ka gjyra për shëmullë plakat e trotuarë. Po dhe plakat i ndrojnë, mërë. Ndrojnë si në bëmë gjyët, so për zotë.
U bën gjujnë copë, pa. Po më falë, ju eci me gjujnë për trotuaret? Se ka... kuptove Lali? Jo. Do ta kuptoshe? Nuk jam i sigur, jo, falemirit. Për asë që dush. Pa një gjo, po pëse më vetëm ne duhet bëjmë për bashkinë, bëjmë një gjo bashkinë për bashkinë, më për një. Oke, mirë, ju jeni qytetarë të Tiranës. Kja, kjo ko krakon Viktorës me qytetarë, thota më. Po më falë, vetëm ti e konviktorë, ti se konviktorë? Unë rrimë shpi me qera. Po mirë, oke, oke, oke. Dakor, ti rrimë shpi me qera dhe për ty kemi plakat e trotuarëve. Ti që e konviktorë, në qofë se ne për shumë të regulojmë terenet sportive të qytetit studenti. Kjo është një gjë e mirë? Çdo më që na hyn punë, të luajnë çunat në tjetër vend, s'duan çunat. Kan ku luajnë çunat, jo nuk na pëlqen. Mirë, me që e kon Viktorin, nëse ne rregullojmë fjala vjen me energji të rinovueshme, me solar, me panele. Po çe janë ti investime këtu më gjithë? Po fal, ti nuk flen konvikt natën? Kush po flen konvikt? Mo kush flen konvikt? Si dom? Ne flim që zona investimit. Po. E kuptova. Mirë, po çfarë mund të bëjmë për ju për shembull, me që jeni tërkohë në trafik, ndoshta nëse parkimin fillojmë e bëjmë nga viti tjetër me celular dhe jo me bilet, mund të ishte gjë mirë. Po zot çka katunari, po ku i gjim më çe dom, çe dom na gjë tjetër. Po çe më të investime kanë. Për shembull, tani kemi filluar një fushat për administratorët e pallatëve, mund ta jepni ju një dorë me administratorin? Matroshe, kaj s'kam? Po qa të shami? Hajt ta jepi dorë, thami! Po po shami, po ta për një gjemi dhe në fundme! Më falj, se nuk e di pse kesh kupton gjithmonë gjëra. Po mu ka po vesh me lali, o lali. Po mu ka po vesh me lali. Ajo që duat them, është që administratori i pallatit. E dim që është administratori, kemi administratorët tanë. O, keni ju administratorë? Po, po keni ju? Po gjiku, landin, tikun, gjithë me kemi. Ne të tre, katër, që e në një siber, po qështë. Administratorët që po flasun, merën kërësisht me depozitën e ujit, me ashensorin, me pompën. Po shë në interesojnë, në gjotë jetë, po një me investim. Fare, më fare. Mirë, falë. Nëse nuk knaqin me këto, çfarë investim është mund të bëj bashkia për ju? Po bëjmë gjoksin kësaj, bëj gjoksin kësaj silikon më. Bëj investim të hajri. Mfal. Kam përshtypjen që u keq kuptuam. A më pse bëk shumë o dole sa adoptoj çerdhe? Dile thua adoptoj gjoks se nuk gjej gjë. Mfal, se këtu ka keq kuptim shumë të madh. Kryetari i bashkisë kur kërkon ndihmë, i kërkon për një investim publik, pa. Jo për një investim ekskluzivisht privat. O, ka për të aknojsh publiku në gjokësi, kësaj, o, s'ka për të aknojsh jetër shkurë. Ka më publik se ka që më lali, s'ka zonë më rojtë. Kam për shtypin që këtu jemi keq kuptuar, pa ajo që duat të them, është investime publike, nuk përfshin gjërat të trupit tërmë. Po që do në investori më rrugë, gjona, që një të mëmë? Eksaktësisht, për shembull, një pjesë e këti trafiku shkaktohet se ne jemi duke punuar tek zona e kombinatit të shumor aty ku rrinë lloj-lloj ropsh. Edhe në qofë se lirohet ai trafik, ecën... Ke unë nasa më dhe? Po, exakt. Që më do të hapëshe? Lëjlë ropë shërinë atë. A mërë më qapë, Lali. Se? Pa mërë më qapë, Lali. Se? Por rju në jërë me landin atë në makinë atë. Po, ti që ka i lëjlë ropë shërinë atë? Po, kjo është ajo ropë që e pra, kjo është ajo shërinë atë. Po, shumë, po, shumë. E shofë shumë dëvërsirë se si ju mund të knaqeni. Por unë besoj që ka disa gjëra që ndoshta sjepni do të kontribut direkt, por mund ta parandaloni. Fjala vjen, mos i dhim veturinë në tokë. Po ndajni plastiket vetë, ato vetë. A më në ka bu veshkje, që nuk e bëjmë. Po përshemo me gjithë të trafik, a nuk është normale që ca njërës ju, që nuk është ka në i punë konkrete, për shembull, marrin makinën për të shku në kafe, ose për të shku... O, Lali, po ne në punën e kemi në makinë, mëre, nuk e kupton të zonë. Mërë veshtje, po jo, unë e një kushkoj, mi blej bugën 5 hapa, po shvizë, bëj e ore gjysë toaletin, e dhe kjo nga u ka bëvesh. Mastej 2 orë makinë, e në... E, po ju që keni një mision shumë i vështirë, nuk e dia mund të bëjmë në një gjë konkretisht për ju, por unë them që në momentin që ju keni veset tila, ju ka bëvesh, funksionon ai parimi, kush ja bo Tiranës, Tirana ta bo mrapsht. Oh, ma sa dhe se kaj s'ka mo! E tham mo tra! Po qa thash mo, qa thash mo! Po mrapshmi, mrapshmi! Po Tirona mi budalaj që Tirona! Gjith Tirona, dur rishtu ishtu! Qëra po jomi! Kam përshtypjen që kjo ka qenj një keq kuptimi ma. Ajo që nuk kuptojmë është që aty ku nuk ka vullnet, duhet veproj ligji. Kështu që unë shpresoj që gjith këto vese, që ju keni pas në 2016, tani që është 2017, ju t'i këtheni këto ndryshim për qytetin. Që unë juroj shumë sukses në gjitha investime dhe kontributet tuaja. Pirë, pirë, da, o, da, që qatë nga zonë, qisha, do të në kota më. Por, me shpres, edhe ju do gjeni disa kontribute që mund t'jenë pak më dobishme për shoqërinë, sa ato që po jepni sot. Si thoni, jemi d'akord? A të uroj gëzuar vitin e ri? Gëzuar Lali! Ishte shumë kënaqësi. Gëzuar Lali! Ju falenderoj shumë, që t'i uroj sukses gjithve. Falenderoj shumë. Falenderoj, falenderoj.
Si ai filmi lulkuqin për mune në iku të shimë. Mama shtrus në kompanje. Shemi. Mama shtrus e ki në kompanje. Po shemi sa në boni me. Po së në boni i gjomi, pa nëj po të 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 të